Dhe këto minuta të programit i kemi rezervuar për një personazh i cili është i njohur për çështjen e diplomacisë në Ballkan, e me fokus marrëdhëniet Kosovë-Serbi, ku ka drejtuar dy nga ambasadat më të rëndësishme për politikën e jashtme të Shqipërisë, atë të Prishtinës edhe atë të Shkupit, duke qenë për më shumë se një dekadë në burim të informacioneve lidhur me zhvillimet posaçërisht në Kosovë, por edhe më gjerë. Sot, për të promovuar librin e tij të fundit, Kosova, sovraniteti versus integriteti, diplomati, aktualisht drejtori ekzekutivi i Qendrës Shqiptare për Qeverisje të Mirë, Arben Çeku, na ka nderuar dhe ka pranuar që të kemi një linje online për të folur rreth këtij libri dhe jo vetëm. Nëse kemi tani gati, po, mirëmëngjesi nderuar dhe përshëndetje. Mirëmëngjes dhe përshëndetje juve të gjithë telespektatorëve tuaj. Faleminderit që pranua që këtë mëngjes të kemi këtë linje online, me pamundësi që t'ju kemi në studio nga kilometrat që i kemi, por shpresoj që në një të ardhme të afërt të na bashkangjitesh edhe në studio, sepse kemi shumë tema për të folur dhe jo vetëm për këtë promovim libri. Me shumë kënaqësi, faleminderit. Faleminderit. I nderuar, gjatë viteve 2005-2009 kishit marrë detyrën e shefit të misionit diplomatik të Shqipërisë në Kosovë, duke u bërë dëshmitar i ngjarjeve historike, siç ishte edhe pavarësia e Kosovës. Pastaj nga viti 2009 deri në vitin 2013 morë detyrën ambasador i Shqipërisë në Maqedoni, por pavarësisht kësaj ju nuk u shkëputët nga ngjarjet e një pasnjëshme të Kosovës, ku keni vendosur edhe të shkruani për rrugtimin e Kosovës ndër vite në këtë libër që tani po promovojmë në programin tonë. Pse vendosët që të gjithë këto ngjarje, të gjithë këto histori, pastaj ti përmbledhni në këtë libër? Në fakt, libri nuk është një përmbledhje me kujtime apo reflektime si që ndodhë që të bëjnë diplomatë të ndryshëm. Këte do të lënë do është për një periudhë tjetër, por ajo që më shtyri për të shkruar këtë libër është shqetësimi im për ecurinë e Kosovës në arenën ndërkombëtare, mungesa e saj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, humbje kohës gjatë në dialog shterp dhe parë një produkt konkret me Serbinë për të paktën gati 13 vite, si dhe e lufta e vështme politike në Kosovë, e cila her pas here i krijon probleme shtetësisë së Kosovës. Dhe është duke që lufta për pushtet në Kosovë shpesh herë ka qenë më e fortë se sa lufta për shtetin e Kosovës. Dhe të gjitha këto shqetësime të mia edhe të adresuar edhe ndaj faktorit ndërkombëtar, sidomos ndaj Bashkimit Evropian, i cili ka qenë garantues i marrëveshjeve të nënshkruara mes Kosovës dhe Serbisë, por në anën tjetër ka toleruar mosbatimin e tyre nga Serbia dhe ka lejuar për më tepër një obstruksion, një sulm të vazhdueshëm të Serbisë kundër shtetësisë së Kosovës. Dhe i gjithë libri është në një farë mënyre një këmban alarmi për Kosovën kryesisht, e cila sot është në një periudhë që ka nevojë për rikthim në marrëdhëniet e ngushta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me NATO. Po, ky libër ishte votuar për herë të parë në vitin 2020, pastaj keni vendosur që ta përktheni edhe në gjuhën angleze në fakt, por më thuaj pse kaq kohë, ndoshta të gjatë, diku rreth 4 vite për ta sjellur pastaj në gjuhën angleze? Si çdo libër, si çdo autor, shikon një herë vjushmërinë e botimit në versionin e parë, me kritikat dhe vlerësimet dhe interesimin. Jo të gjithë librat që shkruhen mund të jenë libra interesant, mund të jenë libra të vlefshëm, mund të jenë libra shumë të dashur për autorin, por mund të jenë të vlefshëm për audiencën. Prandaj, ka qenë një periudhë gjatë kohë e reflektimi që unë kam marrë disa vlerësime dhe kërkesa që ky libër të përkthehet patjetër në gjuhën angleze, sepse kemi nevojë për t'u adresuar të tjerëve dhe jo thjesht njëri tjetrit. Dhe unë e pash këtë si një kontribut që mund të jap për Kosovën në kushtet kur ajo ende ka nevojë për mbështetje ndërkombëtare. Dhe sot ndjehem mirë që ky libër është një lloj ambasadori i vogël që futet në përzyrat ndërkombëtare, futet në për bibliotekat e huaja, futet në për zyrat e huaja
dhe në një farë mënyre në shërbet studiusve duke të cilit janë të interesuar për Kosovën për të më farë vetëm variantet serbe ose pro-serbe të teksteve, por të shikojnë edhe ndo një variant tjetër dhe unë jam përpjekur realisht të shkruaj një libër pa emocioni, pa vërsisht dashurisë që kam për Kosovën, jam përpjekur që ky libër të jetë në një standard të shkruari, në një standard të niveli, themi, europian dhe të më skemë ato ndikimet që shpesheri kemi ne si shqiptarë. Jam përpjekur që shumë gjëra të i them drejt e qartë, sepse... dhe pak më shumë e gjak ftohtësia. Kam dashur që koha më japi të drejtë dhe më vjen keq të them se sot që flasim, Kosova është në ato kushte pak a shumë që unë kam përfunduar librin. Pra është një statu quo të cilin e ka dashur Serbia dhe të cilin Serbia është investuar vazhdimisht. Dhe Kosova duhet urgjentisht të gjejë rrugët për të dalë nga kjo statu quo. Dhe natyrisht rruga më mirë do ishte antarësimi në Qendrën e Evropës, një mundësi që u humb edhe nuk e dim kundër rikthehet. U bë një hap i mirë drejt NATO-s, po i pamjaftueshëm dhe unë mendoj se ka shumë nevojë që Kosova të unifikohet për interesin e saj shtetëror për të ballafaçuar me sfidat që kanë në raport me Serbinë. Po, për zgjodhët fillimisht të New Yorkun për ta promovuar para një audiencë të gjërë atje. Pse? Pse New Yorkun pastaj Tiranën? Shiko, në fakt ka ndodhur që unë të kem një vlerësim shumë të madh për gjithë diasporën shqiptare në Amerikë, ku një vend të veçantë dhe diasporë shqiptare nga Maqedonia e Veriut, të cilët ka dhe një kontribut në heshtje për luftën e Kosovës, për rezistencën e Kosovës, për gjitha shvillimet në Maqedoninë e Veriut. Dhe ne du të kemi fiks fare një mirënjohje të madhe për të gjithë këta shqiptarë që kanë dhënë kontributin e vetë për çështje shqiptare. Unë e di që në Amerikë, në vendin e lirive, ka disa shoqata dhe organizata, por Federata e Vatra është nga më të vjetrat dhe më simboliket edhe si emër dhe si histori. Dhe unë kam dashur të them që bashkimi shqiptarve nuk mund të ndodhë vetëm në këtë konceptin që kemi ne në një bashkim ndër shqiptar, por duhet të jetë një bashkim i shqiptarve edhe atje ku janë në një vend të lirë. Edhe kam dashur të shpreh mirënjohjen tim me gjithë shqiptarve me këtë gest, me këtë promovim. Po, edhe pse shumë kilometra larg, por me gjendjen shpirtërore jemi aty afër, të njëjtë, njësoj gjithë. Po si u mirëprit nga shqiptarët e New Yorkut dhe më gjërë atje? Si e mirëpritën librin? Libri kanë gjallur interes dhe të gjithë dhe duhet të kuptojmë një gjë se brezi i ri shqiptarëve në Amerikë, të rinj të fare, themi 20 vjeçarët, 30 vjeçarët, një pjesë e madhe e tyre për fat të keq, edhe për rrethanat që janë, për shkollën, për jetën që bëjnë, nuk janë të afërt shumë me gjuhën shqipe. Ata janë shumë shqiptarë në zemër dhe në mendje, por në përditshmëri janë anglisht folës dhe por ata është më lehtë që të lexojnë dhe të komunikojnë anglisht edhe ndoshta ky është një kontribut që e japim për brezin e ri, sepse brezi i vjetër ka patur lidhjet e veta emocionale me Shqipërinë, me Kosovën, me shqiptarët në rajon, kurse brezi i ri është pak më energjik në këtë kohë të teknologjisë së lartë, nuk ka shumë kohë dhe durim për të lexuar me vështirësi shqip, prandaj në anglisht do ishte shumë mirë që edhe për ata të ketë një mundësi. Në anën tjetër janë institucionet të tjera ndërkombëtare. Unë e kam paraqitur këtë libër edhe në Washington dhe kjo është më e rëndësishme. Kam paraqitur në qendrat studimore nga më të rëndësishme, siç është Qendra për Studime Strategjike Ndërkombëtare apo Qendra Carnegie e Studimeve Ndërkombëtare dhe institucioneve të tjera plus tek disa diplomat dhe miqë të tjerë në departamentin e shtetit. Po, përmendet që tani më ky libër është në duar të shumë diplomatëve të huaj, po ka ndodhur që të marrësh komentet e para nga po këta persona rreth këtij libri? Të jemi sinqert, ende nuk më kanë ardhur komentet e tyre, por interesimi ka qenë shumë i madh sepse duket që kemi një boshllik, themi të drejtën, në literaturën në gjuhë huaj për Kosovën.
Dhe unë inkurajoj edhe të tjerë që të vazhdojnë në të rrugë, sepse ne duhet të flasim shumë më tepër për historinë. Ne kemi një defekt, e thashë edhe në New York, ne flasim me njëri tjetrin, argumentohemi dhe i bindim njëri tjetrin, por kjo nuk duhet të mbetet në një kuti të mbyllur. Ne duhet të dalim jashtë kutisë, ne duhet të bëjmë betejën tonë aty ku është më e vështirë, aty ku ne s'kemi patur gjithmonë dhe mjaftueshëm. Edhe një gjë të fundit do thoja me këtë rast, si çdo vend edhe diplomacia amerikane dhe diplomacia europiane, siç keni vënë re, ndryshon diplomatët e saj, sepse secili do bëj karrierën e tij. Por kur ka një shkputje disa vjeçare, 10-20 vjeçare, diplomatët nuk janë të gjithë njësoj si ata që ishin të lidhur me çështjen e Kosovës apo me problemet shqiptare siç ishin në vitet 90-2000. Pas 20-30 vitesh, diplomatët kanë nevojë për një rifreskim të çështjeve, dhe ndoshta pikërisht këto botime dhe këto libra do të ndihmojnë që ata të kuptojnë rrënjët e problemeve me cilat do të ballafaqohen. Sakt. Zoti Çejku, në një deklaratë keni thënë që këtë mision e keni vlerësuar më shumë se sa të shkonit në SBA, ku keni thënë se në atë kohë fabrika e diplomacisë dhe puna e vërtet diplomatike është bërë në Kosovë. Në fakt, për qeni sinqert me ju dhe shikues të tuaj, unë kam filluar punën e Ministrinë e Jashtme në vitin e largët, 1993. Po, shumë kohë më herët, 93-shën. Dhe për koincidencë atëherë më ka qelluar pikërisht dosja e Ballkanit plus ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë, sot Maqedonia e Veriut. Dhe e kam djegur çështjen e Kosovës në vijimësi, nuk jam ndarë nga ajo dhe kur jam ftuar për të shërbyer në Kosovë, në fakt atëherë ka qenë pikërisht momentin që një shtet ose një formacion, një pjesë e ish Jugosllavisë do definonte statusin e saj dhe ishte shumë interesante për ta ndjekur pikërisht në zemër të ngjarjeve në përthamen e saj. Dhe mund të them që kam qenë i privilegjuar të ndjek këto bisedime, këto zhvillime dhe natyrisht të jem edhe përfaqësues i vetëm shqiptar në shpallin e pavarësisë së Kosovës, në sallën e kuvendit, por ne duhet të abstragojmë nga këto emocione dhe duhet të kapim thelbin e problemit, sepse për gjërat që bëhen mirë, le të flasin të tjerët, por për gjërat që mund t'i bëjmë më mirë, ne duhet t'i themi dhe duhet t'i këshillojmë miqtë tanë, vëllezërit tanë, kudo që janë, për të mbajtur gjithmonë në dorë flamurin e interesave të Kosovës edhe të shqiptarisë. Po, zoti Çejku, përveç diplomatëve, politikë bërësve, kujt mund t'i shërbej tjetër ky libër? Pikës të pari, ju shërben studentëve, ju shërben të gjithë atyre që studion historinë. U kam patur nderin të prezentoj këtë libër edhe në Universitetin Shtetëror të Tetovës, një tempull i dijes, dhe falenderoj gjithë edhe njerë ata që u kujdesen për organizimin dhe për prezencën. Është për studentët, është për pedagogët, është për të gjithë ata që merren me studime dhe duan të bëjnë çështje, themi, teza, doktoraturë apo master në kërkimet e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe të historisë. Është për diplomatët e rinj, sigurisht, është për gazetarët, të cilët në përmjet këtij libri gjithmonë ka një background të zhvillimeve. Unë vërtet e kam kufizuar me disë vitit 2005-2020, por në libër unë i referohem edhe periudës që nga vitit 2005, sepse Kosova dhe profesorësit e saj, edhe në periudën e komunizmit, u përpoqën që të dialogojnë me Serbinë, por Serbia nuk kishte vesh për të dëgjuar. Si duket ka një ndërprerje? Ka një ndërprerje, nuk e di nëse është në ndonjë thirrje telefonike ose? Ka, ka mundësi, besoj u riktheva. E kemi tani, po rikthehemi. Po, edhe kështu që është në shumë plane, është ky libër i parë dhe nuk ishte një gjë e lehtë, megjithatë ja kam lënë tani libri, nuk është më i im, është i lexuesve, i studiuesve. Po, dhe më thënë e dini në thelb rrugtimin e Kosovës, me qënë se shumë vite keni punuar për të dofoja,
Por që edhe në shtetin e Maqedonisë, dhe më thënë, keni qenë ambasador, ashtu si që e thash edhe paraprakisht në hyrje të programit. Thoni, Zoti Qejku, si e kujtoni këtë eksperiencë në kohën kur ishit ambasador në Maqedoni? Në fakt, edhe për kohën e shërbimit tim në Maqedoni, kam qenë shumë i privilegjuar, kam ardhur në një periudhë shumë interesante. Vija nga një shtet që s'kishte status, dhe u bë me status, pra u bë shtet i pavarur me status, dhe erdha në një shtet që kishte statusin e sovranitetit, por nuk kishte emrin e pranuar ndërkombëtarisht. Pra ishin dy shtete që një farë mënyrë kishin një lloj litshmërie të problematikave, dhe kam ndjekur me shumë interes dhe vëmendje atë periudhë të vështirë të çështjes së emrit, e cila u gërqetua disa herë dhe me provokime të mëdha, siç ishte çështja e enciklopedisë, incidenteve ndëretnike edhe problemeve të tjera. Mendoj se edhe kjo periudhë meriton një analizë, një studim, dhe unë po punoj në atë drejtim. Me pak fjalë mund të them që pa shqiptarët Maqedonia e Veriut nuk mund të ekzistojë. Pa kontributin politik të Zotit Ahmeti, shumë zhvillime do të ishin shumë më dramatike dhe më shumë problematike. Përfaqësuesit shqiptar ka dhënë një kontribut shumë të madh për avancimin europianist të Maqedonisë së Veriut, e cila ka qenë gjithmonë në krahun e Shqipërisë. Ne kemi mbështetur Maqedoninë e Veriut në të gjitha drejtimet, edhe për adresimin në NATO. Kemi mbështetur faktorin politik shqiptar atje, edhe sot, pavarësisht ndryshimeve që kanë sjellë vota qytetare, ne duhet të jemi bashkëpunues me njëri tjetrin, duhet të dialogojmë një herë dhe duhet të pranojmë njëri tjetrin dhe pastaj të pretendojmë të kemi dialog ndërtnik. Ftesa ime është që gjithë shqiptarët në Maqedoninë e Veriut duhet të vënë pikëpara interesat shqiptare të para. Dhe në këtë drejtim duhet që ata të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, të mos i mbyllin të gjitha urat. Në fund të fare, në fund të ditës, të gjithë janë vëllezër. Nuk mund të themi që mund të ketë një grup shqiptarësh të mirë dhe një grup shqiptarësh jo të mirë. Gjithë shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, për mendimin tim, të gjithë kanë mundësi për të punuar mirë, të gjithë kanë edhe shansin për të gabuar. Koha do t'i korrigjoj disa gjëra dhe gjithë secili do të ketë shansin e vetë për t'u provuar. Në qoftë se futemi në procese duke paragjikuar të tjerët, nuk është se ndihmojnë, por kundrazi dëmtojnë. Prandaj, unë kam qenë gjithmonë i ftesës për dialog, për bashkëpunim, dhe ndjem mirë kur kujtoj se pas arrestimit në mars të 2009-s, kur u zhvilluan zgjedhjet dhe para lokale nuk pati incident, për shkak se ne u përpoqëm që nëpërmjet dialogut të krijojmë një klim pajtimi dhe për të kuptuar që vota duhet të jetë e lira. Dhe edhe sot kemi të paktën suksesi kryesor është që nuk pati asnjë incident dhe të gjithë qytetarët donin të votojnë. Tani që demokracia dhe pluralizmi këtë ka, votat mund të lëvizin nga një krah në krahun tjetër, kjo është arritje demokratike, dhe çdo formacion politik e ka të drejtën legjitime për të bërë opozim, për të vetë organizuar, për të riorganizuar, dhe për të përshtatur përsëri për të qenë në pjesë e qeverisës dhe e përgjegjësisë. Por ajo që mund të them është se shqiptarët në Maqedoninë e Veriut kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm edhe në kuadrin e 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Nuk duhet ta mohojmë se në themelet e lirisë së Kosovës është kontribut jashtëzakonshëm i drejtë për drejtë i shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, qoftë si bashkëftëtar, qoftë si mbështetës të luftës, të aksioneve, të guerrilljes. Dhe të gjitha ka qenë një shtëpi e parë, një bazë për gjithë rezistencën e Kosovës, dhe kanë qenë aty gjithmonë ku Kosova ka patur nevojë. Prandaj mirënjohja më e madhe sot i shkon edhe shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, të cilët edhe në kuadër të përkujtimit të lidhjes shqiptare të Prizrenit janë do të jenë kryelar për kontributin që kanë dhënë
janë vërtet njerëz që historia është përpjekur t'i lërë anash, t'i lërë në skaj, por e vërteta është se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut janë krenaria jonë, edhe si të tillë ata duhet të jenë më të bashkuar dhe duhet të jenë më bashkëpunuas me njëri tjetrin, sepse e ardhme i përket një Maqedonie me shqiptar. Dhe shqiptarët janë aty flamurtar të eurointegrimit. Definitivisht, shumë saktë, shumë mirë thënë. Më thuaj, Troç, ju mungon ajo kohë kur ishit ambasador në Maqedoninë e Veriut dhe do e kishi imagjinuar që ta ktheni prapë? Por me politikat e tanishme dhe jo të atëhershme. Shumë gjëra që i shikoj këtu nga Tirana, ndoshta nuk i shikoj edhe shumë qartë, për shkak edhe të distancës që ju e thatë në fillim. Përpiqem të jemi ftohtë edhe të t'i dua të gjithë njësoj, të mos kem fare ndonjë lidhje interesi me asnjërin nga faktorët. Ndoshta disa gjëra mund t'i kishim bërë më ndryshe, për shembull, unë do kisha punuar më shumë për një dialog gjithë përfshirës të gjithë shqiptarëve pas zgjedhjeve, për të qenë pjesë qeverisëse e të gjithë faktorët. Me qitha të, këto janë çështje që nuk më përkasin tashmë mua. Unë kohën time aty e kam shfrytzuar maksimalisht mirë. Nuk përsëris them gjërat që i kam kaluar. Kam vlerësim maksimal për çdo kënd atje, sidomos për qytetarët e thjeshtë me cilët kam qenë një kontakt të vazhdueshëm në të gjitha zonat, themi edhe zonat më malore apo kështu. Dhe ajo që kam mbetur është se unë i ndjek me shumë vëmendje, me shumë dashuri gjitha zhvillimet në Maqedoni. Sigurisht që brengosëm edhe për ndonjë problematikë që vëre aty këtu. Por natyrisht që çdo kohë ka sfidat e veta, ka nevojë për diplomatët e vet. Unë në atë kohë që isha apo kohë që të bëja maksimumin dhe ndjehem mirë sot që Maqedonia e Veriut dhe shqiptarët kanë bërë një progres të admirueshëm. Natyrisht që rruga është përpara me sfida dhe me arritje të tjera që i presin. Natyrisht. Le të flasim pak edhe për krijimtarinë tënde, se përveç librave të diplomacisë që i keni shkruar, ju keni të shkruar edhe një roman edhe një libër tjetër me poezi. Dhe më thënë, e keni shtrirë krijimtarinë tuaj edhe në poezi dhe në roman. Këtë e keni bërë nga koha për ta përmbushur shpirtin, ose? Në fakt, rrugtimi im ka qenë gazetaria dhe diplomacia, dhe u bën vetëm tani, po bën 10 vite që jam në këtë që është sfera shoqërisë civile, dhe në fakt është shumë interesante edhe kjo. Romanin 12 e kam shkruar në gjatë kohës që isha në Shkup. Ka qenë një periudhë shumë e bukur. A, në atë periudhë? Në atë periudhë kam shkruar, kam qenë diku i vendosur, ku është Mida, diku aty ka qenë një apartamenti im, dhe kam shëtitur shumë edhe në buzë vardarit, sepse duke qëndruar gjatë në duke shkuar, kisha nevoj për të ecur, edhe që në atë rrugë që bëja, shpesherë takoja njerëz që njiftin që po nuk njifja dhe më përshëndesin, ishte një periudhë shumë e bukur. Për mua, ai romani një fund mënyre është romani që i përket Shkupit, i përket kohës që unë isha në Maqedoninë e Veriut, edhe faqosin e zëgjë e këmë bërë gati atje, pas të printimi është bërë në Tiranë. Poezit i kam botuar këtu në Tiranë, për koincidencë mi kam botuar shtëpia botuse e Kosovës, Rilidja, që ishte në atëmonë në Shqipëri. Vazhdoj të shkoj, nuk është se kërkoj të kem shumë titë, shumë numra, të kem shumë libra, si të asti, dua që të kurse kohën e gjithë atyre që merën me mua. Qoftë ku më të gjojnë, qoftë edhe ku më të gjojnë. E që do thotë e keni sfiduar vetën edhe në këtë fushë të krijimtarisë të shkrimit? Shiko, për çdo shkrimtar që pretendon të jetë i tillë, të shkruash një libër ose të publikosh një libër është në një farë mënyrë një lloj dhimbjeje. Nuk shkruhen gjërat nëse nuk dalin nga shpirti.
Definitivisht. Si fëmijët që lindin janë edhe libra që shkohen dhe publikohen. Çdo libër është një lloj fëmije për autorin dhe është edhe një lloj dhimbje. Ata që shkruajnë thjesht për shkruar, shkruajnë për patur sa më shumë titujë për të fituar çmime e kundërshtuar, ajo është tjetër çështje, çështje tretë. Unë nuk shkruaj dhe nuk publikoj për të themi për bërë biznes me libra. Librat që shkruaj me vetdije dhe me përgjegjësinë se nesër dikush nuk do ketë shumë kohë për të marrë më dhe duhet që aty që ta bëj një herë mirë dhe mos të marrë shumë kohë për shumë titull. Një shkrimtar të madh nuk besoj që e bëjnë shumë libra, e bëjnë pak. Për shembull Lazgush Poradesi ka mbetur i madh vetëm me 2 vëllime, ndërkohë që mund ketë shkrimtar që ka 20 libra dhe nuk i njeh njeriu. Prandaj është një debat tjetër që mund ta zhvilloja me njerëz që merren me letërsinë. Janë të pakta po në fakt që mund të lënë gjurmë. Po në thelb mua më kanë ndihmuar, edhe letërsia më kanë ndihmuar, minimalisht edhe për të shprehur edhe në fushën e diplomacisë, po edhe gazetaria më kanë ndihmuar për të shprehur, për të shkruar. Kështu që të gjitha këto më kanë ardhur si dhuratë nga Zoti, që më falenderoj. Po, edhe një dhuratë tjetër nga Zoti të ka ardhur. Unë aty prapa teje po e shoh edhe një vepër arti. Mos valle ke punuar ti. Sepse e di që ke edhe këtë prirje për të pikturuar. Shikon, tani po bëhemi të gjithë si Edi Rama me piktura me shpirt. Është një pasion i fjetur jemi, piktura, unë i bëj pikturat, edhe këto i bëj thjesht për hobin tim, për relax. Imagjino marr bojrat edhe ti kom ponosh ti vendosish në një formacion të caktuar dhe të shprehin mendim të ose ta tërheqin vëmendjen e dikujt ose ta relaksojnë dikë, është gjë e bukur. Unë ende nuk kam hapur një ekspozit, kam shumë presion për ta bërë këtë gjë. Po pse prap, se nuk e bën? Ende bile ta udhtosh edhe në shkup pastaj ekspoziten me një shkak, ë? Për takuar të gjithë qytetarët e Maqedonisë. Është pretendim shumë i madh, kam shumë miq që janë piktorë në Maqedoninë e Veriut. Me qenë se Rafiala nuk e di sa minuta kam, po dohet të falenderoja për shembull piktorin Ershad Ahmeti, me cilin organizuam një ekspozitë në 2012 për 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. 100 piktorë, 100 piktura. Dhe ishte gjëja më e bukur që kemi bërë, sepse mblodhëm 100 emra të shquar të pikturës në Maqedoninë e Veriut nga të gjitha etnit, dhe çdo autor u përfaqëson me një vepër. Dhe unë mendoj që ishte festivi më i bukur dhe simbolika më e bukur për të bërë bashkë të gjitha ato etni për t'ia uruar Shqipërisë 100 vjetorin e pavarësisë. Dhe ai album të cilin e kam e shoh her pas here dhe mendoj që arti gjithmonë ka vendin e vet, burokracia e letrave. Definitivisht. I nderuar, meqense nuk na premte më koha, ora u bë 10:30 minuta dhe duhet ta mirpres mysafirën tjetër që më ka ardhur prapa kamerave. Shfrytëzoj rastin që të përshëndes dhe të falenderoj jashtëzakonisht shumë që bëre pjesë e emisionit Ritmi Ditës në këtë formë për të promovuar edhe librin e fundit, por edhe për të folur edhe për të gjitha sfidat që i ke të kaluar si në Kosovë ashtu edhe në Maqedoni, por edhe për pasionet e tua për artin dhe shkrimin. I kërkoj ndjes mysafirës për minutat që ndoshta i mora, i falenderoj përgjithësisht për ftesën që më bë, i përshëndes të gjithë ata që na kanë shikuar dhe i uroj çdo të mirë. Shumë kënaqësi që ju kishim.